Pogradeci u ndalë në fushën e vetë në sfidë me ekipin e Tomorit e ishte humbja e parë në Gjorgji Kyçyku në këtë sezon që pasuan Pogradecaret. Pritej që vendasit të shpërthenin, por volumi të lojës nuk ju bashkangjit, qoftë edhe një gol i vetëm pasi sulmi nuk ishte në gjendje të ndryshonte rezultatin. Sigurisht që në raste të tilla nuk mungojnë kritikat e drejtuesve ndaj futbollistëve për dobësi në lojë. Ajo që fitoi Pogradeci ishte me sfushori Lishyti, i cili për arsye e dëmtimi mungoi që nga marsi i vitit kaluar. I pyetur, Shyti thotë se nuk më erdhi mirë që me deputimin e parë në këtë sezon ta filloja me humbje. Për momentin ndihem mirë dhe shpresoj që së bashku me shokët e mi të mund të bëjmë kthesën që në takimin e radhës. Sigurisht që nuk e pranoj humbjen pasi u munduam nga një ekip i cili nuk luajti më mirë se sa ne. Duhet të theksoj se mungesa e qendërmbrojtësit Bufaci apo e kapitenit Çerepi, i cili u dëmtua gjatë lojës, pati dhe ndikimin e tyre. Ky nuk është Pogradeci vërtet. Përkundrazi, ne do të jemi në gjendje të dalim nga gjendja jo e mirë, duke u rikthyer tek Pogradeci i shpërthyes dhe rezultativ. Do të mundim të nxjerrim mësime nga humbja, por edhe do të harojmë atë. Takimet e mbetura sigurisht do të jenë një provë vërtet, ndaj nuk na mbetet gjë tjetër veç të mobilizohemi totalisht. Pres që trajnerët e mi të më japin ngarkesën e plotë mbasi ndihem mjaft mirë dhe i rehabilituar. Pavarësisht aktivizimit, unë besoj tek forca e Pogradecit, përfundon Ildi Shyti.